Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV. Unë jam Shuki. Sot jena të lutë Red Dead Redemption. Ju kësha lutë me po video like. Se di e kina një pun për këta. Po më thirë. Ec me më sot masi. Ok. Ha, që të hëja du të me shku. Ku e kom hëjen vetëm ta shohu në këtu në mob. Shumë lërgë shtë. Do këtë që jo që tua nëllë ku ka. Ok. Ky zotnia që pat me nalon punën. Pëtha dhe të malit të atakohem edhe të e pune ty punën. Qëtu dhe të marrë kalin tem, pasha bacin. Qëtu du të me bletë dishka. Po s'po dishka. E lo për video në radhës. A qëtu në të marrë qëtë kali. Ajde, delësh. Po shkojnë atë e hëje. A i ki po fermë në stonë, selam. Kështu ta i ki përshëndet, dishta me thërë. Ok, ja. Tako e pak kamerën që këtë nga u hëja tika. Se su mush dhe e më fundu në s'pëdi. Ajtë se katëll ka dole mushët. Që të u? Qekujem të në prit këta vetëm. Ihaha! Që të u shuki. Okej? Erda, e Arthur, shkaj të bo, shkaj një të bo. Këta pëdojnë me shqit që të raki. Oke. Oke, fillum me shku shqit që të raki që e kina vjellë para disa videove. Hajde. Hajde. Pa që fata. Që jemi ma vonë. Ka dole. Nusë po thejna najsen. Ok. A e dishë rrugën dha deja atje. Ok. Tash përshkojna me këtë tipin me shit të një farm. Farm, jo farm. Që me thonë. Me një ven jashtë të rethinës tonë e këtë rakishke e kina vidhë në video në kalun. E kini po. E tu tje. E këshurim shka kina me po. Po e din në qëtë video kina mi në belloj atë moja se aty me shka kina me jashit rakin. Esenca baj modhe ka mukon që kanë me lypë dishka tjetër jo raki. Na kina tu jashit pak të përzin e muj. Që qëra po mi e kënena shokit. Thash. Ju thash unë e para disa videove. Ta kisha pasur e rikës si prone, oh oh oh. Niste këtë të shtot kisha rejtë qëtu. Hajde se më rivëm. O, ta shdo të me fullu në me këta. Që ku jemi? Që, zotnia që shpona nalë, prone huj, cak. Përshëndetje zotri, si jeni? Shka kini mropa? Ok, kena pak raki. Awa. Ok, po duf ka me fol, kuj mrena me dikon. Po duf me fol me zojen edhe me zotrin mrena. Po kuj tipi për mas në ullë që aty ka me na një këdej mrena. Ok. Ajde, du të më konë tash pak ma të kujdeshëm. Se një zotni e kina mropa që i mune probleme me nabo. Nuk muj ma shpet. Edhe nuk guzoj që përshjet ma shpet. Edhe pak, mirësht. Shka për doni. Kena di shka për juve. Nashta përdugojën tonë të duhet. Që të u pak.
Ok, a dușcă eu lele. De la tipu. Zoia, ce e Zoia? Pleacă, ce e? Abduș mai blea eu. Alternative is we go sell it someplace else. The alternative is you get shot. Now, who wants to get shot? Got a bottle or two of liquor. Ule Arman. Pay the man. Pagoe nierin. Ce? Okay, u corn. Mir me punu me juve. We didn't take it, at least not without orders. Oh, I know exactly who gave you your orders. Okay. S'po m'intereson ku që ka dhën juve dhe ku i kini marr. In fact, sir, now you can do me a favor. There's an extra 10 bucks if you do. Drive the stuff into Rhodes, head over to the tavern run by Mr. Gray and give the stuff out for free. Hush now. I believe they call that a promotional expense. Boom. As you wish, madam. You boys come back sometime and tell me how you made out. Maybe we'll play a little cribbage. All right. Okay. Next stop, the Road Saloon. Okay. Here we go. Tash kina me shku me shit. Ju spjegoj shpejt e shpejt. Që kur saloni. Okay. Ju spjegoj shpejt e shpejt çka tha kjo femna. Nuk po që shishet i ka blej, ka shproza dhe nga ka kthuj. Okay. Me të. Shihemi. Kjo femna, që kjo plaka, që i blej tipi neve. Tha nuk po m'intereson ju ku i kini marrë, shekin një bo, që e parët edhe zhduku një pipronës teme. Që shtu që në tash si zotni jemi zhduk, tash e na të shku të kafja tjetër ose të në qytet me shit këto. Hajt. Katale, katale. Munë një me thy. Munë një me thy në i shishe. Që li e pri vogël. Ok, na duhet. Qite ka qketin aty dhe më stanin. Palesha malë, që ta shka me ndollë. Ta shkini me po. Në qytet që shka me në aprit. Që co pa ki. Even you can do that, Arthur. Oh, I have to. Qite kapuçin mos pët njoft njerëzit. Smoke this pipe. Qite që të cigare. Që treni e. Okej, ti e idiot, ta s'dush me full. Qytet që më kohë zguzoj me bo probleme, që të të ka thonë doqi. Ok, jarë dhe te veni ku duhet. Ta shojmë tash këta kanë me nableja, kina mu mytë me ta. Unë e sa e di kina mu mytë me ta. Ok. Mere një dhe qaj atje. Okej, du t'me nje këto. Gentlemen! Gentlemen! Ta kejti njojnë Arturin këtu. Për shëndetje, unë jë Melvin. Kjo vlovi e më fend. Ka diçka për juve mirë mi ushit. Hajde, përvojni pak. Aha! Për reklamon ky, qyre qyre, shka po dika, këqyre këqyre. Ma mërë qëllë e ka një dolar. Qo se do një me pi këtë raki. Ajde menën kafe e në tash. Qa muzikë po njët. Tën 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 tën.
Gentlemen. Ce unde e cum prura aici? Gentlemen. Unë jam Melvin. Kjo e vlavja në fet. O shubi, shumë i busqeshur. Ka diçka mirë për juve bi ushit. E kini, për çdo kohë e kini ka një pije gratis, pa pare. Që, që, që. Për krejt raki pa pare. Ai tapi e dhune një. Ajde, ajde, raki për krejt. Sko mo. Sko. Ajde një raki për krejt, raki për krejt. Ti pi drast njerë ti bëj. Për krejt raki që pup. E ku bërë ne në këtu. Për mu për lokta në mërzveti. Që shka e në të po a? Ok, tash mu i vëllë shumë muziket. I ku shti me pi këta maksimum. Ka dhërë drasjona. Ju pi drasë, qyshka jenë, qyshka jenë. Ajde, fitën. Ale jem t'u i pi. Uhuu! Policia ka ardhë. Ok, ku shëm këta? E Rama, zotri. Ju. Pi këtyve e ku mvjellë rakinune. Ok, njerëzit, kapeni. Cao! Që ku me njëmi, no? Ok, pune mirë, Artur. Hajde, Artur. Ka? Që tu ku ka një alti? Ku është kjo? Sku vytë këtë njeri me mytë. Pa hajtë, qëtë është ta. Ik. A, du të më jypë nëllë, upstairs. Këtë energjin këtu në e ka. Hajde, let's go. Ta natë probleme kina po. 3, 4. Këtë e mërë poshtë me njerë. Lera akin. E të smash pejtë se tërë sënës për sho. Ku kina më lërgu? Rakia, rakia po kodët.
Miroșt. Super. Stahar boy. Alo? Dar nekog kad krad ja. Čka je muraća će odvali ne lešit pom. Da se te špije. Maš peta treni, maš peta se pštum, pštum. Če co? Gaj me treni. Kapu te treni. Jo, rakine kimo, zga bomo kap te treni. Maju me treni mir. Ușe mir. A dușe cu kakui shotgani. Ne thash ma shumë pluma mos po mer. Kem tu i belajat noja be qëtë qenifin, ha? Kem. Lem unë të vëziti. Ok. Dalë që tu se mrivëm. Shefet i ka kalin. Më do këtë jemi qëtu mirë. Ku është? Kampja që e mirë. Ju largu mirë. Mirë është. Shumë probleme këtë që ne fjo të nëzera. I'll go visit all my Braithwaite. See what's what. We've been making money. Chest is filling up again, slowly but surely. Part of me thinks we just get ourselves good and lost. But we still need a lot more money before that can happen. So, for now... Tash, për tash e kemi krya. U kry. Gjithë shka u kry be sukses. U kry familja ma dhe e ka kry. Gjithë do pun shka u kone mund që pe mu kry. Okej shok. Qëtu po përfundon videoja. Mos harën me bo like, share, comment, subscribe. Edhe për fund puq e kini, ju dua shumë. Ok. Gjyshjo. Leni mor dialogin. Shok, faleminderit që keni shikuar videon deri në fund, mos harroni me bë like, share, comment, subscribe, unë qëtu po flej edhe për këtë lojën. Sleep. Day the morning. R.
Eu du așum și e menimi. Ciao. Bye bye. Opa. Nëse dëshironi internet të shpejtë apo IPTV, vizitoni Telco Fiber Internet.